Por më lejoni t'i ngrejmë duar lartë gjithë me një peshqe dhe a dini cinë ta përshëndesim. Ali në opozitë mbas 15 korrikut. Kudo që t'i shifni, mos e harroni. Ali mbas 15 korrikut do t'jesh në opozitë. Mos harroni edhe diçka tjetër. Shqiptarët do t'jenë lirë mbas 15 korrikut. Nuk do t'ket njerës të cilve dikush nga alternativë ose alianca. Do t'ju lajmërohet në 12 natës për të bërë like ose share në rrjetet sociale. Të lirë do t'jenë administratorët.